duket filmemeti kërkon çapo presim, I thot. Ndërkohë që ka probleme Dwamena. Ka probleme Dwamena. Ka probleme Dwamena. Do të vi ambulanca me shpejtësi. Mos. Dwamena shëmbur për tokë. Dwamena nuk është ndjerë mirë. Shikoni dëshpërimin e tovës dhe dëshpërimin e gjithë tribunës dhe gjithë publikut që papritur. Është një moment